çmimet e bardhave mjekësore kanë qenë dhe mbeten një problem në vendin tonë, veçanërisht për moshat e treta që kanë të ardhurat të ulta mujore. Situata e krijuar nga koronavirusi duket se ka thelluar më tej problematikën, pasi janë rritur ndjeshëm çmimet e ilaçeve pa ndeshkaluar të frikën të qytetarët për t'u drejtuar mjekut për të kryer vizita apo për të marrë shërbimin mjekësor. Se thua shumë bile se un jam jashtë në Francë, në Itali kam frikë të çuna, edhe shoh që nuk kanë ilaçet për gjitha llojet për prostatë, për shumë shëjtë. Atje e marë 5-34.000 lek një kutri prostatë. Dhe tjera pasaj gruja ime që vunë me zemra, mund maksimum i sajtë. Janë të përbalushme për ju? Jo, nuk kanë përbalushme, sepse rroga është 50.000 lek. 50.000 lek mund shblani për mu këthatë, le për barna. Kësë mi rrogë këtë vogët, kërë them ja që i mojnë 50 euro, nuk besojnë ato. Për shku nuk kam shku me u vizitu. Po që janë të shtrejnëta të bje nanës. Farmacistët jashtë mikrofonit thonë se faj për rritjen e barnave mjekësore e kanë depot, ndërkohë që nuk është e vështirë të gjesh në qytet të njëjtin ilaç që tregtohet me çmime të ndryshme në farmaci. Mungesa e kontrollit nga institucionet shtetërore ka përkeqësuar situatën, ndërsa kostot duhet t'i paguajnë qytetarët që jo rrallëherë heqin dorë nga trajtimi mjekësor për shkak të mungesës së të ardhurave.